Prokuroria e Tiranës ka zbuluar skandalin me kompanin nacional ose si që njëhet të ndryshën në publik të lebingo shqiptare, ku pronari i saj Elban Dabula po e për abuzime financiare dhe krim të skemave për të shmangur detyrimeve të atimore. Për të folur për të qështje, kam tëftuar në studio gazetarin e radio televizionit Ora Elton Qyno. Elton, falim që e në studio. Së e me së të gjitha. Konkretisht për qëfar bëhet fjallë, Elton, dhe qëfar prova zhvin nga organi akuzës? fakt për para se të flasim për probat edhe për që farbet fjallë, faktik i sot ka qenë seansa për caktimin e mm. masë sigurizm dhe biznesmenit Alban Dabula dhe 19 personave të tjerë. Seansa është zhvilluar në kushtet e e, e sekretit për shka se ka qenë një seans për saktim masë e sigurimin dhe këtyre personave dhe pasi gjyshtarja Oltiona Goxha ka shqyrtuar të gjithë mm. provat e prokurorisë dhe të gjithë dokumentat që fara jo ka dokumentuar për një periude 4 vjeqare, më shumë se 4 vjeqare, ka vendosu që të refuzoj kërkesën e progoris tiranës për caktimin e masë sigurisë a në burkë dhe i bizesmenit Alban Dabula dhe personave të tjerë të përfshirë në këtë mega skandal. Faktikisht, gjyshtarja ka pranuar të gjithë shkeljet në vendimin e saj që ka dhënë ditën e sotme, ka pranuar që eksiston një dëm financiar i kryer nga biznesmeni Alban Dabula në përmjet kompanive të ti dhe në përmjet transakcioneve bankare që a i ka bërë, por që ditërrisht e njëta gjyshtare që refuzon të caktoj mas të rëngu sa res në burka, apo që fardaloj mas e tjetër ndaj tyre personave. Duke rëzuar kërkes në progoris dhe duke lën qështjen që këta individ qoftë zyrtarë, pra qoftë edhe biznesmeni Dabula, të hetohet në gjendje të lirë, ashtu si kundër ka qenë këtu e dy vite, apo si që ka qenë edhe ditët e më pashme. Faktikisht edhe pse masa ka qenë nuk është pranuar nga nga tjetër nga verifikime që unë kam kryrë bizesmini da bulla për dhe disa personat dhe tjere të tjerë të prozeduar janë larguar nga Shqipëria me frikin se mos kishte dhe një vendim që mund t'i i kushton të lirin e tyre dhe mund të qonin në arestimin uhum. dhe në të kushte faktikisht ata i kanë marë masat për t'i larguar pra praktisht dhe para se tjepe shë vendimi por në kushte kur vendimi ka qenë në favor të tyre sigurisht që tashma ata gëzojnë të, gëzojn të gjithë autoritetin e virshmërisë pra po të tyre për të lëvizur jo vetëm një ashtetit, por edhe branda teritorisë qiptar. Por që është një vendim, që është një vendim i shkallës parë, që dhe që pa dushim në ditët në vazhdim, pritët që të apelohet dhe t'i kërkohet sërish gjukatës apelit t'iran, kërkesa për saktimin e masë sigurisë taj dabuz dhe nënden në personave të tjerë, me qëllim, për arestimin e këtyre, pasi kemi një dosje voluminozët të bërë nga dretoria e timit atimor, por edhe nga prokoria për që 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 mashtrimit me skemen e tatimit tatimeve në, në Shqipëri. Pra flasim se ka personat të tjerë të përfshirë në të jetim, pasi e cilësuat më herë që ashtu si kundur dëbulla dhe personat të tjerë jan larguar nga Shqipëria. Konkretisht kemi detaj informacione se ku mund të jenë në fakt. U flasim jashtë Shqipërie dhe për personat Shqipria, që janë përfshirë në këtë. Ka një gjë që nuk mund kemi detaj se ku mund të jenë larguar uh -huh. personat, por që është konfirmuar që ata kanë dalë ja nga dendit, teritori i dhe në të kushtë kur ata dalin nga teritori shqiptar vetëm kjo arrihet të logohet dhe të provohet që ata kanë ikur. pasaj se ku I janë larguar, janë larguar nga Greqia, dhe pas nga Greqia janë larguar uhum. në drejtim Gjermanis, apo në qovë dhe në drejtim të Dubajt, ku zakonisht pjesa me madhe e personave të rëndësishëm që shpallajnë në kërkim, apo që mundohen të fshien në drejtsis, harin që të largohen nga teritori shqiptar, në përmjet një shtetin dhe pikërish nga shtet, u në drejtim të Dubajt dhe kanë të pamundu që të gjurmojnë qovë dhe me policin e Interpolit, cilët kanë agendet dhe kanë ato rrugët e bashkëpunimit mes të dy policive apo mes dy prokurorive. Por tashmë është fakt që ka dhe një gjërë vendimi sotëm, sepse nga njëra anë ne tashme pak më përpara që gjyçtaria pranon shkeljet, por refuzon të caktoj masat e sigurizmin daj këtyre nëntu 20 personave dhe nga anë atin, 20 personave bashkë me biznesmenin Elbanda Buda dhe nga anë atjetër është e njëta gjyçtaria që pranon kërkesën e progëvërisë tiranës duke autorizuar progëvërinë dhe më tej policinë gjyçsore që të ushtrojë kontrole fizike në ambjentet e bizneseve, në ambjentet e zyrave të personave të procedua. Pra ka një handika përsa i përket argumentit ligjor, pra një argument ligjor që ka shkelje por nuk të japë masën e sigurimit, pra nuk të japë arestimin, dhe ka një argument tjetër pra ligjor, ka kontra, kontradiktor, dhe po pikërisht, dhe ka një tjetër argument ligjor, kontradiktor që ka shkelje dhe unë të japë urdrat e kontrolit mm -hmm. fizik të zyra dhe banesave për qoftet e të makinën dhe shdo loj sendi që ka kërkuar progoria e tiranës. Pra kemi një vendimarit të, të qudishme dhe një përdorje të ligjit në mënyrë të, me dy standarte. Pra herë në një vend të pranojmë me të njëtët prova dhe nga anë ati dhe kur kërkojt arres në burg për ta individ me të njëtët prova refuzohet. Dhe për shkaku kërrisht, pëse është refuzuar, është fakti që këta persona, si pas gjyshterës Oltiona Goxha, uh -huh. janë persona që kanë një mardhenje punë në Shqipëri, kanë një mardhenje biznisin në Shqipëri dhe në këto kushte, e, janë persona që nuk kanë kryrë në njëherë vepra penale dhe përpasoj nuk shfaqin rezik shmeri të lartë në shoqeri dhe nuk shfaqin rezik shmeri për hikin apo për shmangjen e procedurës hetimore. Dhe njështë nga këto kushtë, ajo ka refuzuar kërkesën e prokurorit Leonar Filopati për të caktuar masat e sigurimit ares në burkë. Nga në të tërsa, shdëmi financiar ishkaktuar kështu nga shmangje e detyrimeve të shtetit? Se uh, vlen dhe kjo për të përmëndur në të jo, gjithë këtë është dëmi pasaj është ndërtuar qështja dhe pa. pas qështjes është ndërtuar dhe kërkesa për caktimin mm. e masë sigurisë dhe faktikisht se bej për gjithësaj qështje është dëmi financiar pa. dhe që nga periuda kur ka filluar të hetoj Prokurorrija Tiranës pra bashkë me dretorin e timit atimor pra periuda 2016 në vijim kemi një dëm që është provuar me dokumenta të plotat dikute 3 milion e euro ndërkoj që kjo dëm presupozohet dhe që vazhdojnë qështja të jetohet, besohet se është diku të 5 milion e gjysëm apo 6 milion euro të kryrën nga bizesmeni Albanda Bulla. Tashme, ne jemi vetëm për para një fakti që është aldur që të provohet pjesa e dëmit financiar për 3 milion eurosh dhe që pa dyshim për këtë dëm, a i ka përdorur një sërë skemas mashtë ruse, një sërë transakcionës të kryrën në përmjet kompanive të tia, duke marrë hua, duke dhenë, rimarë hua, duke dhenë hua, duke kryuar bilance të reme me qëllim për të shmangur tatimeve dhe dytyrimeve tjera që i ka dhe ligji fiskal dhe në këto kushte është arritur që të provojët e gjitha kjo skem edhe e kryer edhe me zyrtar të tjertë të dretorit të tatime për edhe me zyrtar të agjesinës të monitorimit lojrave të fatit pasi njëra nga kompanit që administronë Alban në Dabull, është pikërisht kompania Telebingo dhe që është një kompani bastash në fakt pa. dhe që ka licencën e monitorimit, e agjensis të monitorimit e lojrave të fatit. Dhe që pa dyshim, prandaj e thashe pak më parë, që janë dhe zyrtartë përfshirë sa ko që edhe janë bërë pjesë e kësaj skeme manipulative përsa i përket shmangës detyrimeve fiskale apo taksave, si që tuhet. Dhe duke e parë ndryshe e, këtë qështje, e, Elton, këto jetimet papritura, a mos janë të diktuara edhe politikisht? Në fakt, jetimi nuk ka qeni papritur, sepse jetimi ka njësu qyshë në 2016 dhe persona që janë në, në, në jetim, pra të janë proceduar për akuzat në, nga shpërdorimin dhe tyres dhe deri tek evazionit fiskale apo mështërimi duke shmangur detyrimet atimore, e kanë kan qenë në DNA të këtijetimi, por që e papritur ka qenë fakti që prokuroria ka marrë gruzimin e ka quar deri në një pikë ku të kërkojtë caktimin e masë sigurisë. sigurisht. Sigurisht që Albanda Bulla është një personash që ka ndikim politik, jo vetëm në Ikerish. sferën... Pra mos kemi të bëjmë dhe me prishje po, të interesave politike. Ato po thoa që jo vetëm në sferë, ndikimi ti nuk mm. u shtrit vetëm në pa. sferë në qeverisjes qëndrore, si që është qeveria, por dhe në qeverisjet lokale, si që është që janë bashkit, dhe lidhjet e ti me Krye Bashkakur në Tiranës dhjet është më, por që përqofte edhe me, me Krye Ministrë Rama dhjem, pasi nuk është jo vetëm një bizismen, por për ata gjitha ta që se dinë është dhe djali Isht, po, njështë, e, njështë ministrës, së, po, Parti ishtë ministrës të po. partijës socialiste, ishtë deputetes së partijës socialiste arta date dhe pa dyshim që lobby politik mund të kjetë futur hundët edhe në këtë qështjë dhe që pa dyshim fitore në para ta kanë arritu që ta korin ditën e sot me pikirisht në gjukatën e tiranës ku që unë dyshoj që mund të kjetë ndikuar këj faktor politik apo këj faktor i fuqishëm që shtrijet jo vetëm në bashkinit i ranas, por edhe në qeverisje në qëndërore për të menagjuar të gjithë procesin në dhe për të refuzuar kërkes në progoris që kër... për caktimin e masës siguris ares në burk. Duhet të një që uh -huh. kjo është një skem e përdoru shpesher nga biznesmen të ndryshëm, e kam përdoru biznesmen të që kanë linjat e urbaneve në Tiran, e kanë përdorë biznesmen të ndryshëm të cilit kanë kryuar dhe kompani fiktive vetëm e vetëm për të kryuar borgjet të paqena apo për të kryuar punë të paqena me qëllimin e vetëm për të shmangur në deturimeve tatimore dhe me qëllimin e vetëm për të fituar mësa më shumë para, por që ë, ë, është rasti precedent i cili duhet të shtrijet edhe mëtej përsa i përket zyrtarve të përfshirë. Ne nuk po themi këtu që Ky është një rast i përsëritur edhe nga individ të tjerë dhe ata individ të tjerë janë arestuar dhe pse nuk duhet të arestohet ky. Sigurisht që për këtë ka pasur iniciativë nga prokuroria për të arestuar, por që është refuzuar nga gjykata, por që fatmirësisht uh, uh, gjysori shqiptar është me tre shkallë dhe që pa dyshim prokuroria do të tretohet gjykatës të apelit për të uh, tërkuar të të kështu... tër, që është A, apel, e arestimit të këtyre individet. Qartë, nga nga tjetër e tonë të doja që intervjisën së bashku dhe bisedën ta fokusonim në fakt edhe në një tjetër njëjarje, pikërisht në e djeshme, një njëjarje rënd, ku një i ri konkretisht se në karikë që është gjetur i vrarë në kamzë. Nga të gjitha zhvillime që kemi për cilë sigurisht gjetë mbrëmje së djeshme, por edhe ditës së sotme, qëfar zhvillime shtë tjera kemi, qëfar informacione zhvi nga kjo njëjarje? Në fakt, është një njëjarje e cila Tirana, thua se shdo 2 javë, po zgjohet ose po ngryset me një vrasje dhe përgjithsisht vrasjet janë uh, mes hrethi soqeror të, të një grupi kriminal. Uh -huh. uh, Pavarësisht se po e them të, por që janë pak nga të qotë, sa i kam diegur unë, me rezultojnë që uh, Cankarici është viktima e 6 e radhës që shënohet në Tiranë brenda një harku kohor prej 2 vjet, vjet, vjet vjetës gjusëm apo 3 vjetësh është nisur ekzekutimet me Fabian Gajën, kam vejuar me Santiago Malkon, me Bujar Likën, me Rigers Mihasin, Armando Dumanit e ekzekutuar në zonë në Astirit dhe vim të rasti i Cankariqë. Pra, klasim për... viktima e djeshme ishte një, një person me precedent teksuar kriminal, ishte një person që pikrish ditën e djeshme duhet që ndronë në arre shpje, mm -hmm. por që në fakt lëviste i lirshëm në tiranë, ishte një viktimi cili policia duhet a kishte monitorim si pasoj një vendimi i gjukatë të dhenë nga gjukata e kurbinit, e cilë e detyron të policinë e kamzës që të mbante në vëzhgim të në kariqin e të mëse të atë të dilte nga shpia dhe nga në tjetër të jo vetëm që dilte nga shpia dhe të akon të kjo të dëshiron të, por lëviste dhe me armë palej në shdo cep të tiranës dhe në shdo cep të kamzës. E them këte pasi Canka Riqi është arestua në kompleksin e arberjen në datën 26 apo 27 shkur të këti viti pra kuzë në armbatit spale, ka që me operacioni kryrë nga renia dhe në datën një apo 2 është shë caktuar masa aresin në burg dhe vim prap me një rikërkes të bërë prej ti në datën 26 mars të viti 2021, ku Gjukata e Kurbinit ka kërkuar, ka vendosur zvëndësimin e masë siguris nga arres në burk, në arres shpje. Kjo masë është apeluar nga prokuroria dhe vetë gjukata apelit i ranë ka vendosur e rejtë duke urdhuruar, si që tashmë pak më përpara, që policia të ambante në bikqyri e këti individ duke mos e lejuar që të dilte nga shpije. Por, realiteti, faktet, dhe ajo që ndodhi tregovi krejtë të kundërtën uh -huh. nga qëfar kishtë vendosur në gjukata dhe tregovi edhe njërë tjetër që sistemi gjysësor shqiptar. Por edhe sistemi policor shqiptar është të rësisht i rënuar përsa i përket monitorimit personave që janë të edhe, që janë që duhet i izolojnë në ambjetet e shpijës. Pra as nuk i ruan. Pa varësi se tuet are shpije, në fakt, as nuk rinë are po pa vazhdojnë dhe qarkullon lishëm në qytetë. Mirë, Elton, unë të falenderoj që ishe në studio për të zhvilluar këtë biset së bani. Falem të dhe juve.